Kujdes, jo shalqi para gjumit. Shalqiri si el trupiton një numër të madh të mirash. Falëndikimi diuretik ai është aleat besnik i eliminimit të peshës së tepër trupore, madje edhe në eliminimin e celulitit. Edhe një benefit është ajo që lejt në ngop, sepse është përplot fibra dhe është i ëmbël, por përmban dhe shumë pak kalori. Lëngu i shalqirit forcon dhe imunitetin tonë, ndihmon në detoksifikimin e organizmit dhe është një antioksidant i mirë. Gjithashtu shalqiri është përplot vitamina A dhe C, fosfor dhe magnez. Pas stërvitjes, lëngu i shalqirit do të ndihmoj muskujt ta marrin veten sa më parë, sepse kompenson ujin e humbur. Mirë po nëse hani në plazh, do t'ju ndihmoj që më shpejt të merrni rezë dielli dhe të qëndroni më gjatë të nxirë, sepse përmban shumë beta-karoten. Megjithatë, i vetmi rregull të cilin nuk bëni ta shkelni është që ta hani shalqirin përpara gjumit. Në të vërtetë, atëherë ekziston mundësia që luksi juaj të mos e tres, sepse gjatë gjumit ngadalson metabolizmin. Prandaj, në mëngjes mund të keni probleme me luksin, por përveç kësaj, do t'ju detyroj të shkoni gjatë tërë natës në tualet dhe nuk do të mund të flini mjaftueshëm.